Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues, ndër të tjera në këtë edicion informativ do të ndiqni serbët e Kosovës mbledhen sërish në protestë në komunat e Veriut. Sekretari amerikan i shtetit Blinken paralajmëron Kosovën dhe Serbinë. Tensionet pengojnë integrimin euroatlantik. Kryeministri Rama mblet në një takim presidentin serb Vučić dhe shefen e diplomacisë europiane von der Leyen. Çështja e Kosovës në qendër të takimit. Për kreun e qeverisë së Tiranës zgjidhja duhet gjetur në bashkëpunim me partnerët strategjik të dy vendeve. Presidentja e Hungarisë Katalin Novak dhe presidenti Bajram Begaj bën thirrje për çtensionimin e situatës në veri të Kosovës, dhuna ndaj KFOR e papranueshme. Apeli i posaçëm lënë në burg Fredi Belerin për akuzën e shit blerjes së votës ndryshon masa për të ndaluarin Pandeli Kokaveshi për shkak të gjendjes shëndetësore lihet në detyrim paraqitje. Mbi 30.000 maturant kanë zhvilluar sot provimin e gjuhës së huaj, sipas tyre teza ka qenë në nivelet mesatar, ndërkohë që testimi është survejuar gjatë gjithë kohës. Forca policie pranë gjimnazeve për mbarvajtjen e procesit. Fëmijët në qytetet e Shqipërisë kanë festuar sot ditën ndërkombëtare të tyre, koncertet posaçme me ata protagonist, por edhe organizime për festën e abetares janë zhvilluar thuajse në çdo qytet. Këto edhe shumë informacione të tjera më njëherë pas ditës. Edhe njëherë mirëmbrëma të gjithëve, kjo është Revista Televizive, unë jam Blerta Tafani. Kemi mbritur në mbyllje, ju falenderoj që na ndoqët, bashkë natën e mirë.